Sot do flasim për Unamunën. Abel Sanchez, një histori pasioni, një ndër veprat më të mira të Unamunës, një romant që ai luante shumë dhe me terminologjinë, thoshte edhe nivola kur e ngasmonin që shikoj se nuk është një roman i mirëfillt, është një diçka më e shkurtër, nuk i plotson kriteret për këtë gjë. Atëherë fillonte edhe si filozof që ishte, i shkëputej pak sa çështë, thoshte që shikoj në nuk është novel, është nivol. Kështu që për një periudhë kohore pasaj kritikët sigur rreshtnin së foluri shumë dhe së kritikuari. Të them dy fjalë për autorin, është një ndër autorët më të mirë që kam hasur në leximë dhe në lëvrime të mëtejshme, si nga ana filozofike, ashtu dhe nga ana letrare. Është një nga autorët që më ka mësuar shumë personalisht, në mënyrën e shkrimit, në teoritë letrare, në gjithçka të mundshme në lidhje me letërsinë, si edhe më ka servitur goxha edhe si lexues, sepse kërkon një përqendrim jashtëzakonisht maksimal për çdo terminologji, për çdo detaj të vogël të mënyrës së të shkruarit. Siç thoshte edhe Eco, domethënë të bën për vete aq shumë sa Eco përdor gjithmonë një ka një terminologji të vetën, hipotipoza. Është krijimi i imazheve në kokë përgjatë leximit. Dhe në këtë libër, veçanërisht në këtë libër, domethënë ka qenë një shkëputje nga realiteti krejt, edhe procesi i përkthimit ka qenë një proces i cili nuk është ndjerë fare. Domethënë ka qenë një leximi i thjeshtë, nuk ka qenë një punë stravacuese me shkrimin e tjerë e tjerë. E vetmja pjesë që më ka lodhur është terminologjia ndonjëherë, edhe shpjegimet ose shqiprimet në mënyrë të detajuar, duke qenë që vetë Unamuno ka qenë dhe filozof edhe ta vështirëson një çik punën për të lidhë sa pjesë, madje edhe me Sevin disa herë që jemi konsultuar për këtë ka qenë, sepse sado që mua më bënte sens fjalia në kokë, e kuptoja Sevin si lexuese që thoshte tani dëgjoj ose është diçka shumë e thellë, vërtet e thellë që s'arrim të kuptojmë ose duhet ta ndryshojmë që ta përshtasim për të gjithë lexuesin. Dhe këto janë pasaj ato kompromiset që ne bëjmë me njëri tjetrin, që ndonjëherë ndoshta edhe duhet ja jo t'ia shtrëmbrojmë, po t'ia modifikojmë një çik ndoshta mesazhin dhe filozofinë që përcjell autori në të mirë të lexuesit, por në të keqe të tij. Dhe në këtë farë forme, dashur pa dashur, unë mund të bëm dhe bashkë autor në të njëjtën kohë, duke qenë që tashmë jemi ne si përkthyes, unë në këtë rast, që duhet të përfshihem dhe të bëhem pjesë e veprës së tij. Antonio, së pari të falenderoj për punën e bukur që ma ke sjell dhe ma ke bërë akoma më të bukur punën time gjatë redaktimit me këtë libër, që edhe pse mbaronin orë të punës, ndoja të vazhdoja redaktimin me këtë libër se do ta çoja patjetër deri në fund. Mba mend që gjatë kohës që punoja me këtë libër, në zyrë hapëm një diskutim për titullin. Abel Sanchez, një histori pasioni, siç e the edhe ti që pjesa më e madhe lexuesve mund ta ngatërronin Abel Sanchez me emrin e autorit. U futa në Google për të parë originalin, se si e kishte shkruar në original autori këtë titull, dhe pash atë që kishte fond të madh shkrimi Abel Sanchez, një histori pasioni. Menduam që për lexuesin shqiptar ta sillnim Historia e pasionit të Abel Sanchez, por ndërkohë kur futesh në brendin e këtij libri, lexon edhe parathënien që ka bërë autori i këtij libri, e kupton që nuk mund ta ndryshosh këtë titull dhe vetëm nëpërmjet këtij titulli ti arrin ta kuptosh se çfarë ka dashur të thotë autori. Abel Sanchez nuk është personazhi kryesor është tjetër kush, por ai që mban peshën kryesore në këtë libër është Abeli, i cili nxit personazhin kryesor të zhvilloj ngjarën ose subjektin që trajtohet në këtë roman. Kuptova plotësisht se arsyeja, të paktën ajo që e till, gjendej tek ata dhe nuk mund të pretendoja asnjë të drejtë mbi të, se dashuria e një gruaje nuk duhet dhe nuk mund të imponohet, se nëse duhet, duhet bashkohen. Por isha gjithashtu i hutuar, pasi unë jo vetëm që i njoha pa dashur, por edhe ju dhash arsyen të mbërbuzin, se në sytë e Elenës dukesha vetëm sa për të mërzitur e për të vuajtur, sa për të më nxjerr dhëmbët, për të më ulur përballë Abelit. Dhe ky egoizëm sovran nuk e la kur të ndjenjtë vuajtjet e të tjerëve. Në mënyrë të qashtër, ai nuk e kuptoi se ekzistonin vetë të tjerë. Ne të tjerët ishim për të më së shumti modele për piktura. Nuk dinte as të urrente, kaq i pastër që. Shkova në dasëm me një shpirt të ngrirë prej urrëties, me zemrën njohur prej një akulli disi të thartë.
por të pushtuar me një tmerr vdekje prurës, nga frika se me të dëgjuar pon e tyre, akulli do të krisej dhe zemra ime do të çajë dhe do të bëjt sopash. Që në çastin kur Helena zgjedh Abelin, ai thotë që po sigurisht mund të ndodhte ndryshe, domethënë ti je ideali hokatar, ideali i bukur, ideali simpatik që i bën për vete të gjithë, unë jam gjithmonë e inferiori që si hedhin syt. Projekcioni që ai ka pasur për raportin e të dyve të marrë në dyve. Dhe në shoqëri fillimet e para që ne ndoshta nuk i kushtojmë shumë rëndësi që mos i zbulojmë të gjitha, domethënë ose që të mos e flasim të gjithë librin në linjë, janë po këto debate që bëheshin që nëse donte tjetri për të bërë një aktivitet një diçka tjetër gjithmonë do të rrihiqej për të bërë çefin këtij dhe përgjithsisht ishte Joaquini ai që i shkonte pas fies Abelit. Prandaj kështu që prandaj themi që ka nisur është ajo që the shumë mirë, ka nisur që në vogëli kjo ndjenja e zilis, por edhe ndjesia e inferioritetit ndaj tjetrit, sepse Abeli gjithmonë tregon veten më të hedhur. I pëlqen fama, i pëlqen të jetë gjithmonë në dukje, i shkathët në shkollë, i shkathët me shokët, ndërsa Joaquini ka qenë gjithmonë ky introverti i grupit shoqëror, po themi që në këtë rast janë vetëm këta të dy. Ndoshta edhe kjo pastaj e bënte më tej që në një mënyrë të pavetëdijshme e ushqente në mënyrë të vazhdueshme, koherente të gjithë zilin edhe deri edhe mlefin që kishte pastaj për shokun, vllajën e jetës, apo edhe për rrethin familjar që i rrethonte të dy. Dhe ndaj them që ndoshta kjo ushqyerje e pavetëdijshme arriti deri në brezin e tretë,